Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në Pak nga të gjitha. Jemi së bashku edhe në këtë mbrëmje të sejntes dhe sot kam fatin dhe privilegjin që të realizoj një intervist me një artist i jashtëzakonshëm. Nëse disa javë më parë kam realizuar me të një intervist në largësi, sot kam fatin ta kem të ftuar në studio. Është një aktor shumë i njohur, skenarist, regjizor, unë do ta quaj pa diskutim dhe një shkrimtar, karikaturist, Bujar Kapexhiu, profesor doktor Bujar Kapexhiu, është sonte me ne në ekranin e Radio Televizionit të Korçës. Profesor, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën dhe mirë se ju gjeta. Është kënaqësi dhe privilegj për mua t'ju kem nga afër edhe tani të ndajmë së bashku edhe me publikun e gjerë një bisedë të këndshme, ashtu siç dini vetëm ju. Kemi me dhjetra teleshikues që ju kanë adhuruar dhe vazhdojnë t'ju adhurojnë prej vitesh për gjithë kontributin që ju keni dhënë në art. Një kontribut që duket se është vlerësuar edhe ditët e fundit në një festival mbar kombëtar. Kështu që unë do ta filloj pikërisht duke ju uruar për çmimin që keni marrë. Faleminderit. Fillimisht dua të them edhe për mua është një kënaqësi dhe privilegj që për herë të parë jam sot tek televizioni Korça. Kështu që është një kënaqësi e veçantë që komunikojmë së bashku, aq më tepër ato që thatë ju, në një ditë të shënuar, për mua të paktën, që jam fitues i çmimit të festivalit të mbar kombëtar të humorit edhe satirës. Festivali, konkursi i tretë mbar kombëtar i letërsisë së humorit, Niko Nikolla, është zhvilluar këto ditë në qytetin e Korçës, një konkurs që ka bërë bashk artist, po mbi të gjitha ka sjellë në kujtesë se sa e bukur edhe me sa kujdes duhet trajtuar letërsia e humorit. Çmimi i cili është fituar nga profesor Bujar Kapexhiu është vlerësuar për librin Edhe poezi, që do të flasim me detaje, si shembulli më i mirë i poezisë së humorit shqiptar për vitin 2025, i spikatur për origjinalitetin e shprehjes poetike, thellësinë e humorit intelektual, mjeshtërinë gjuhësore dhe stilistike, aftësinë për të ndërthurur satirën me poezinë dhe kontributin në pasurimin e letërsisë së humorit shqiptar. Urim edhe njerë, profesor. Faleminderit. Është kënaqësi edhe për ne që çmimin e merrni në qytetin e Korçës. Sigurisht. Çfarë e lidh profesor Bujarin fort me Korçën? Tash me Korçën po e filloj fillimisht, unë kam shumë në këtë Korçën e serenatave, siç thon zakonisht, për mua në Korçën e artit dhe të kulturës, por unë kam shumë miq, shumë të afërt, të cilët më duan dhe i dua. Por mbi të gjitha Korça është Korça e nënës time. Nëna ime korçare, të rjetën e saj me shumë dashuri, pasion dhe përkushtim, nguliti tek unë dhuntin, interesin, dëshirën dhe mënyrën për të krijuar në art. Kështu që unë të gjithë pjesën time artistike, të gjithë aktivitetin tim artistik, ja kushtoje nënës time për kujdesin që ajo ka patur dhe për drejtimin, bile dhe për atë që mund të them unë në një moment caktuar që në çdo gjë më kontrollonte. Dhe në çdo gjë më jepte mendimet e saj, që unë i vlerësoj shumë dhe janë të vlefshme edhe sot e kësaj dite. Dhe më vjen mirë që një çmim të rëndësishëm në karrierën tuaj ju e morët këto ditë në qytetin e Korçës. Pikërisht. Profesor, jo vetëm për çmimin, por sa e rëndësishme është të bësh humor të vërtet. A bëjmë ne dot sot humor në Shqipëri? A bëjmë ne humor në Shqipëri? Sigurisht, nuk do të themi që edhe pyetja a bëjmë humor, do të thënë është e saktë, është e drejtë, sepse herë mbas here të lind ndonjë dyshim. Duke parë në programet të ndryshme televizive, nëpër skenat e teatrove, edhe kudo, të lind edhe dyshimi që ajo që del atje, a është vërtet humor? Por do themi të vërtetën, që në Shqipëri ka humor, shqiptarët janë shumë të këndshëm në humorin e tyre original, pa dyshim që mbas here nuk është në nivel të lartë artistik, ose mbas here ngatrohet me një lloj vulgariteti ose me një gjuhë që ndoshta për momentin mund të ngjallë të qeshurun, por nuk është ai humori i vërtet. Por mund të them edhe këtë gjë, që të bësh humor
nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Në të gjithë zhandret e arteve të ndryshme, arti i humorit është arti më i vështirë. Dhe ndoshta më seriozi. Pikërisht është më seriozi sepse humori i vërtet është ai humor që bëhet me seriozitetin më të madh. Profesor, nga libret e shumë që kemi lexuar, në fakt edhe aty ku natyrisht kemi gjetur elemente humori na kanë bërë për qeshur, në fund fare kemi kuptuar që qëllimi vërtet i autorit ka qenë përcjell një mesazh. Një mesazh që në përgjithësi godet ose veset e individit ose të një shoqërie të tërë që ai përfaqëson. Sot ne nuk e gjejmë këtë në humorin që bëhet rëndom. E thash rëndom sepse nuk më përcjell mua si teleshikuese ose si dëgjuese një mesazh, sepse mesazhet në përgjithësi ngelen gjatë në memorinë e individit. Kjo nuk ndodh tek ne. Kjo është pikërisht edhe shumë e bukur konstatimi juaj dhe lidhet me atë që tham pak më parë, që herë mbas here mund të qeshim, por në të vërtetë nuk është ai humor që duhet. Humori ka një gjë. Nëse do të bëjmë humor, si i themi ne, humor për humor, me batuta vetëm për të qeshur, ajo nuk është humor i vërtet. Humori i vërtet është ai humor i cili në thelbin e vet ka mesazhi. Mesazhin për një problem të caktuar. Edhe nëse autorët përqendrohen në këtë mesazh për një problem të caktuar, atëherë në qoftë se do ta zbërthejnë bukur nga ana artistike në këndin e humorit edhe të satirës, atëherë edhe spektatorit i bën më të përshtypje, edhe ai brohoret e dorë troket dhe pikërisht është ajo që thatë ju pak më parë, që vetëm ai humor, ai mesazh mbetet. Kur ka problemin e vërtet, kurse sot në përgjithësi në dukuritë në programe televizive tjera ka pak problematik. Aq më tepër që sot neve kemi kaq probleme të ndryshme, të cilat me artin e humorit duhen kritikuar, duhen tallur, duhen goditur, në qoftë si themi kështu, vetëm e vetëm për të ndrequr këto dukuri në ecjen tonë drejt të prosperitetit. Humori i vërtet të bën të qeshësh shumë, profesor? Humori i vërtet të bën të qeshësh, por edhe në qoftë se nuk arrin të qeshësh, mund të buzëqeshësh, por ama të zhgolitur në mendje, ai mesazh i bukur që ti nuk e harron kurrë. Ne përmendëm pak më parë që humori ka dhe një qëllim të godas veset e individit ose të shoqërisë. Ju keni fituar një çmim me emrin e madhit Niko Nikolla që ka drejtuar për 20 vite me radhë revistën Hosteni. Një revistë e cila me guxim në ato vite ka botuar edhe pjesë që godisnin vese, dukuri, po ndoshta dhe individ më pak. Kjo është e vërtet, sepse unë them, gjithmonë e them që opozita e parë në atë kohë kanë qenë pikërisht autorët e humorit edhe satirës, karikaturistët të cilët godisnin me artin e tyre ato dukuri negative që shoqëria nuk i pranonte. Domethënë ato vese, ato karaktere, ato ngjarje të cilat pengonin ecjen e shoqërisë përpara. Dhe prandaj neve quhemi, domethënë ata që janë marrë humoristët edhe shkrimtarët, humoristët dhe karikaturistët, opozita e parë shqiptare. Por është një gjë. E rëndësishme është problemi. Shumë pak në atë kohë kishte emra individësh, por vetëm se ishte një gjë. Nëse emri i një individi do dilte në gazetën Hosteni, në revistën Hosteni, dije që ai do të kishte konsekuenca. Pra, ishin të rezervuar, por në atë kohë ishte edhe një lloj kufizimi, deri ku do të shkonje të kritikonje. Nuk mendoj që mund të kritikonje udhëheqjen në atë kohë, as ta mendonje, jo më ta bënje. Nuk mund mendoj që mund të ishin ministra, nuk mund mendoj që mund të ishin autoritetet të larta. Shumë në ndonjë rast ishte ndonjë drejtor, ndonjë kryetar kooperative, shef sektori kulture, siç ndodhi. Po, shefat, po, këto ishin në organikën e humorit, si mund ta quajmë kështu, dhe goditeshin në vërtet. Por e rëndësishme në humor nuk është individi, e rëndësishme në atë është problematika. Ajo që ai e zbërthen dhe i jep mesazhin lexuesit
ose spektatorëve në Ju e thatë, raste të profesor, ndryshme. që nuk ka qenë kaq e thjesht, kam parasysh historinë e krijimit të romanit njohur Shkëlqimi dhe Rënia e Shokut Zylo, që e filloi pikërisht tek revista Hosteni. Po, Pak nga pak edhe me rubrik emra të pas ndryshuar, rubrike. e megjithatë vetë personazhet deri diku e gjetën veten që ishin aty. Kjo është e vërtetë. E gjetën veten, kështu që pavarësisht kësaj, drejtori Agolli e vazhdoi me kërkesën, ndoshta edhe të lexuesit ta vazhdonte të sillte historinë, vazhdimsinë e historisë të Zylos edhe të Demkës, duke u kthyer në një roman që edhe jashtë kufive të Shqipërisë u përqafua për shkak të bukurisë së burokracisë. Pëlqet, është me humor shumë i këndshëm. Tani, profesor, përveç dritrojit që ndoshta edhe për shkak të pozicionit që kishte si kryetari i Lidhjes Shkrimtarëve dhe Artistëve, a ka pasur shkrimtar që në mënyrë kështu popullore ta themi ju tërhequr veshi kur kanë Padyshim ka patur, ka qenë një kohë me një krijimtari megjithëse e kufizuar, me një krijimtari të madhe dhe me emra të mëdhenj të humorit shqiptar, që kanë lënë mbresa në të, dhe është, si mund ta quajmë me të drejtë, një shkollë për të rinjt në drejtim të humorit dhe të satirës. Një nga shkrimtarët e shquar të humorit është Qabil Buxheli, është Dionis Bubani, është Tonin Miloti, është Odisej Grillo, është, mund të themi, Pullum Kulla, janë plot të tillë të cilët kanë dhënë vepra që janë në fondin e artë të letërsisë shqipe, të humorit edhe të satirët. Të këtij që do ta quajmë të këtij arti komik që është kaq i pëlqyer dhe i dashuruar nga spektatorët dhe nga dëgjuesit dhe nga lexuesit. Profesor, para pak kohësh në Universitetin ton Fanoli është promovuar një libër që kishte të bënte, ose është realizuar një konferencë shkencore që kishte të bënte me ata që ne me të drejtë mburemi se Korçar, komedianët Korçar. Po. Kristof Loqi, Mjal Grameno, Dori Koti e kështu me radhë. Nga ndryshon të bërit letërsi humori nga një komedi që natyrisht futet në një fushën e dramaturgjisë janë brenda artit të humorit dhe satirës, brenda artit komik, vetëm se që të shkruash një komedi, ashtu siç më të shkruash edhe një dram, duhet të njohësh ligjet e skenës, duhet të njohësh ligjet e artit teatror, dhe brenda këtyre ligjeve se ke një ide të caktuar. Në letërsi atë fillon e zbërthen në për kapituj të ndryshëm, në për personazhe të ndryshëm, të cilët her pas here edhe i rikthehesh, e kupton, kujtohesh se ke harruar diçka, rrie shkruan edhe më vonë. Kurse arti i spektatorit me spektatorin, arti teatror është një art direkt që flet, dhe problemi është që nëpërmjet personazheve, konfliktit dhe situatave humoristike që ndodhin brenda në skenë, do të merret edhe mesazhi i madh. Dhe unë mendoj që komedia është nga krijimtaritë më të bukura të artit komik, sepse siç e themi ne edhe me atë fjalën, është direkt. Do të thonë, është drejt për drejt me publikun, e merr emocionin, edhe për aktorin komik, natyrisht është më interesante, më e bukur, sepse kur ai ndjen dorëtorkitjen, kur sidomos kur ai ndjen të qeshurën e spektatorit në batutat që thot, është një kënaqësi e jashtëzakonshme për aktorin. Dhe ajo e mobilizon, e bën më aktiv, e bën më të këndshëm, e bën më komik. Profesor, ashtu sikurse çdo gjë që ndodh që ka pikën e saj kulminante të zhvillimit, por natyrisht ka edhe një lloj zbehje. A mund ta themi këtë për humorin në Shqipëri, për librat në fakt, ose për autorët që merren drejt për drejt me të bërit letër si humori? Kur e ka pasur letësia e humorit në Shqipëri pikën e saj kulminante? Unë mendoj që nuk mund të mendoj, çdo periudhë, çdo kohë ka një pikë kulminante, dhe pastaj ndoshta ka një heshtje, sa të vi e përpjeta tjetër për të arritur kulmin. Në përgjithësi, sot mund të them që letërsia humoristike është e vakët, duke e krahasuar me diktaturën
që e çuditshme është që megjithëse ishte atëherë e kufizuar, kishte shumë krimtari. Sot që është e lirë, sot që cili do autor mund të shkruajë, dhe aq më tepër që sot në shoqëri, në politikë dhe kudo ka kaq shumë probleme të cilat mund të trajtohen me anë të humorit edhe të satirës, ka pak krijues. Humori ishte vështirë. Prandaj ka dhe pak autor. Edhe unë mendoj që edhe këtë radhë që mblodhen afërsisht rreth 40 humorist, autor me tregime, romane, poezi, unë prap do të quaja një sukses, edhe është me interes ky organizimi çdo 2 vjet i festivalit të letërsisë, është me interes sepse dashje pa dashje grumbullon, bashkon dhe inkurajon shumë krijues për të krijuar vepra të bukura humoristike. Libri juaj edhe poezi, i cili ka dalë para pak kohësh në treg, është një libër që është përqafuar, është mirëpritur nga publiku. Çfarë lloj poezish lëvron një artist si Bujar Kapexhiu? Edhe mua më duket çudi tani kur fillojmë që të flasim për poezinë. Natyrisht pasioni im për poezinë ka qenë i kahershëm. I kahershëm duhet thonë që në vogli kam patur shumë pasion për të recituar. Recitonja, mu të themon, natë e ditë recitonja. Kur isha, fare i vogël e mendoj në një kohë, mendoj në rreth viteve 50 e 60, ka qenë një, në atë kohë, ka qenë një dukuri e bukur në familjet shqiptare. Farefisi, miqtë, bënin vizita tek njëri tjetri. Edhe në këto vizita, sapo mysafirët zinin vendet e tyre, unë i bënja shenjë nënës time që atë filloj, edhe ajo po thoshte fillon duke sikur fillon të spektakli. Dhe unë çonja recitonja pafund. Kam recituar gjatë gjithë kohës. Pastaj recitonja në shkollë, recitonja kudo. Erdhi koha pasaj që shkova në shkollën për aktor, edhe aty recitonja. Domethënë gjatë gjithë jetës time u mbush veshi me atë ritmin e poezisë, me atë mbas çdo libri pros që lexonja, gjithmonë do të lexonja libër me poezi, se më pëlqente shumë poezia. Dhe tek unë erdhi krejt rastësi, duket u ndezej poçi i drita e poezisë. Isha regjisor në estradën e Tiranës në vitet 70. Dhe në atë kohë, nga arti socialist, kritikonte me të madhe artin perëndimor, dhe që quheshin poetët hermetik, kështu quhen në atë kohë. Poetë të cilët shkruanin në vargje, shkruanin poezi, po kur i lexonje nuk kuptonja asgjë. Dhe unë atëherë për herë të parë në skenë bëra një poezi hermetike. Pra, luftonja hermetizmin me hermetizmin. Dhe kështu shkruajta poezinë e parë. Dhe kaluan vite më vonë që në gazetën Mapo, unë kisha 2 personazhe. Njëri quhej dy emra të miqve të mi. Njëri quhej Polikron, që e thënisin shkurt Poli, dhe tjetri ishte Petrika, që shkurt e thënisin Tika, dhe thonin kur jemi bashk, ne jemi politika. Kështu që unë me ata të 2 fillova të krijoj të gjitha problemet politike të asaj kohe, të kësaj kohe që po kalojmë, dhe secili prej tyre fliste me 4 vargje. 4 vargje me rrim. Dhe 4 vargje njëre dhe 4 vargje tjetri. Dhe kështu çdo ditë unë krijonja 8 vargje. Kaluan vite, dhe kështu u bën rreth 7.000-8.000 vargje, të cilat ishin së bashku me problematikën politike të kohës. Atëherë mendova në një lloj seleksionimi, po i mbledh dhe po botoj një libër. Dhe botova librin e parë me poezi që quhej Poli dhe Tika, do të politika. Kjo më shtyu pastaj të bëj, si duket të ndez poçi poezisë, shkruajta një poezi për një problem të caktuar. E pëlqyen. Shkruajta të dytën. E kështu me radhë filluan të radhiten, si thon poezit, dhe me hypi pasioni, të them të drejtën, të them haptas, shkruanja për veten time. Shkruanja të kënaqesha.
Me të vërtet shkruaj Nuk kishe qëllim. Absolutisht, nuk më shkon të mendja që do botonja libër me poezi dhe do merresha. Kënaqesha vetë, bile herë mas here, duke shkruar qeshnja, buzëqeshnja, bile po të them, haptas nga njerë, brenda vetës, si thonja vetës, bravo, sa bukur e ke gjetur. Dhe kështu, dhe kalonja orë të tëra deri vonë, sa bashkëshorja ime... Ke rritur pa dashur kështu vetë besimin e pastaj ke vazhduar, ishte kënaqësia, do të thonë kënaqesha, sa dhe kur bashkëshorja vinte, është mezenat, sot, ti akoma po shkruan, ç'a po bën? I thonja, të lutem, me lërë të argëtoha. Kështu më lodhën njëra pas tjetrës poezit, i bëra ka i karikatur dhe ilustrim dhe miqtë e mi thanë, botoj, dhe unë botova librin me poezi, që quhet edhe poezi. Dhe me që ishte edhe koincidoi konkursi, e dërgova në konkurs. Ja që pas kam patur sukses. Kjo natyrisht, përveç kënaqësisë të shkruarit, më kënaqet edhe me... Është edhe një lloj vlerësimi. Po, një lloj vlerësimi në këtë drejtim. Ne do të shijojmë tani në këto momente disa poezi të shkëputura pikërisht nga libri edhe poezi, recituar natyrisht me profesionalizëm nga student të Universitetit të Arteve, të cilët ka qenë pjesë e aktivitetit të zhvilluar në Tiranë gjatë promovimit pikërisht të këtij libri. I ndjekim deri rikthehemi. Në hall të madh i gjori baba se si ta shpërblej avokatin, sepse nga burgu i sigurt ja ki shpëtuar e vlatin. Avokat fort i nderuar, duat ju shërbej, natë e ditë po mendoj çfarë durate dhe s'po e gjej. Malle sende kam plot, çmeritoni s'po e gjej dot. Zemra ime thot veç të vërtetën, për të mirën që na bëre unë jap edhe jetën. U emocionua avokati Dinak, që vërtet një shpërblim e kishte hak. Të besoj klienti mirë, për një dhuratë si fisnik ke dëshirë. Historikisht, lloji i shpërblimit dilem ka qenë qysh në lashtësi, por shpejt u gjet silja, shpëtuam nga belaja. Ditë lumtur kur u shpik paraja. Rreth sëmundjes 2-3 fjalë, shërimi do të vijë dal nga dal. Sëmundje e rënd, por ka shërim. Nëse do i bëhet çdo shërbim, mos u mrakos, as mos e thuaj, as pak me rrezik për moshën tuaj. Këto medikamente si grupi tërë kanë një kombinim të përbërë, që efekti ansorte jeti pak duhet domosdo mosha e saktë. Mosha për femrat krijon siklete, po këtu fjala është për medikamente. Unë për moshën nuk kam siklet fare, e them let dhe ashiqare. Më falni, doktor, ju kërkoj ndjes. Për recetën kam një kërkes. Mosha ime është 25, por që ju të jeni i qetë, ilaçe më jepni për 40. Gruaja burri e ka si pronë. Nuk e çon për kiamet, as e fal, as nuk e shet. Përse ka kaq pis që nke sot, kostumi yt me njolla plot, në shtëpi kështu kur shkon, gruaja jote ati pastron. Mos u çudit ti miku im. Nuk është fjala për pastrim. Ajo çdo ditë më kontrollon. Vetëm xhepat më pastron. Kur qeshe tallesh me një shoka familjar, ai nuk ndihet mirë, nuk i vjen përmbar. Kur njëra prej shakave qëllon gabim, pa dashje i sjell dhimbje, i jep trishtim. Prandaj ti që tallesh vend e pa vend, kujdes me shaka dhe mos shit mend. Abuzon me të qeshurën, si e i këtij sinori, privilegji të mençurve është humori. Njeri të pagabueshëm nuk ka në botë. Ti thua tjetrit mos gabo, është e kotë. Më këshillonte dikur fqi një plak, porosite e vladit, gabo sa më pak. I e bot 2 metra i gjatë, po 12 të risahati, se mërvesh as me i tatë, se ty s'të zeth as kremati. Profesor, a mund të gjejmë shumë perla, të themi në, jo vetëm në letërsi, po në përgjithësi në art, edhe në këngë, janë gjetur tek populli? Ju i keni gjetur perlat e humorit tek populli? Sigurisht. Ka ndodhi kaq të bukura popullore, me shumë humor, ndodhi të bukura, batuta që kanë shkëmbyer me njëri tjetrin, mjafton një bulz, një moment i caktuar që mund ta
ta marrësh edhe pastaj autori ose të paktën unë e kam zhvilluar më tutje për të arritur në një finale. Është një gjë. Gjithmonë në poezi është edhe si në skeqet ose në komedit që bëhen në skenë. Zhvillohet ngjarja, arrin një kulminacion, pastaj e rëndësishmja për të patur sukses është ajo që quhet në skenë batuta finale. Sot ka raste që në programe televizive ka shumë skeqe të cilët zhvillohen edhe pastaj aktorët se si hikin nga skena duke vrapuar, pa thënë atë konkluzionin final. Pse? Pikërisht ajo është e vështira. Dhe një nga autorët të mëdhenj thoshte gjithmonë, më jepni batutën finale se gjithë pjesën tjetër e bëj vetë. Se ajo ishte gjë. Edhe poezia unë të paktën jam munduar, se sa ja kam arritur është tjetër problem, por e kam marrë të bulës humoristike edhe nga populli, edhe nga humori popullor, edhe nga ndodhi të ndryshme, edhe e kam zhvilluar dhe gjithmonë jam munduar të lë atë batutën finale. Ajo është surpriza, ajo është e papritura që jep edhe të qeshërën, edhe që jep konkluzionin, edhe ato që ne kërkojmë gjithmonë mesazhin. Kjo është. Ashtu sikur se keni gjetur dhe personazhe shumë interesante, siç është Seferi i Tiranës, i cili me bejtet e tij ju ka bërë për vete. Shpesh janë personazhe që ashtu sikur se thash ne i gjejmë në popull, dhe ato që gjenden në popull pa diskutim, jo me vite, po ndoshta edhe me sheku i rezistojnë kohës. Padyshim është. Edhe ajo që ka ardhur kush e di kur është para sa vjetësh është bërë. Kështu është edhe që përmendet librin, ky është libri i dytë që botova, po nuk mora pjesë në konkurs me të, është Seferi i Tiranës. Seferi i Tiranës është një personazh tepër interesant që unë dua ta zhvilloj vetë, domethënë si themon, ta rrëmbej, ta përvetsoj si personazh për të ndërtuar dhe histori të tjera më vonë. Ishte një personazh i thjeshtë, njëri pa shkollë, por me një genialitet në krijimtarinë e tij. Ai në moment, në të 10-ën e sekondit, të shikonte kështu dhe të bënte karakteristikat me 4 vargje. Vetëm 4 vargjet me rrim, ai bënte gjëra të mrekullueshme. Dhe njerëzit kishin shumë pasion, shkonin edhe e ngacmonin, vetëm e vetëm që ai të krijonte. Edhe ai kishte një gjë me atë humorin Tiranës, brut ashtu të pastër, për atë nuk ishte fjalë që nuk thuhej, sidomos për ata që e ngacmonin, ja u rëndiste të gjitha fjalët. Ishte pjesë e fjalorit. Ishte pjesë e fjalorit dhe për të gjetur shumë bukur dhe njerëzit edhe kur ja u thonë nuk zëmbërashin, po gaja se si qeshuri dhe largoheshin duke e ruajtur, duke e përsëritur, dhe kështu gojë mbas goje kanë kaluar këto, dhe sot ka shumë të tilla, sa edhe unë kur mbarova librin dhe e nxora, vinin më thonin, apo është dhe kjo, apo është dhe kjo, edhe unë i kam rrimbledhur për të bërë një ribotim. Pra ky është Seferi që i përket një periudhe të caktuar kohore, po ndoshta do të kemi edhe një Sefer tjetër që i përket periudhës tani pas 90-s. Sa ai kufiri 90-s na ndan. Po, pikërisht në këtë promovim të librit unë i premtova miqve të mi lexuesve që tani kam filluar librin dhe po punoj librin e dytë me Sefer Dajen, që është Seferi në demokraci. Dhe Seferi bën të njëjtën punë si që ka bërë në atë kohë, dhe takon njerëz nga më të ndryshmit, duke filluar kryeministrin, presidentin, ministra, njerëz të shquar, të cilëve ai nuk uron të thot karakteristikat e tyre me atë guximin e tij popullor, e kupton, për t'i vënë edhe ata në momente që të mendojnë për ato gjëra që nuk i kanë të sakta. Profesor, çmimi që ju morët natyrisht sjell në vëmendje edhe të gjithë ata njerëz që kanë kontribuar në humorin e pastër dhe të vërtet shqiptar. Mendoni që më në fund ka njerëz të cilët janë angazhuar për të rikthyer pas tek vlerat e vërteta shqiptare? Kjo është e vërtet, vetë fakti i organizimit të këtij konkursi dhe me një emër të shquar të një humoristi si që ka qenë Niko Nikola, një
mik i mirë, e kupton, një drejtues i jashtëzakonshëm, një burr brillant me humorin e tij. Kjo tregon edhe një herë vlerën që ka ky konkurs për të rikthyer pikërisht dhe nëpërmjet këtij emri të quar, për të rikthyer vlerat e vërteta të humorit që janë në thesarin e artit shqiptar. Dhe të rinjt sot, të cilët kanë dëshirë humorin dhe kanë aftësinë për të shkruar, natyrisht duke u njohur me atë letërsi dhe me këto që po vazhdon tani, do të kenë frymëzimin për të shkruar dhe ata, për t'i dhënë kontribut tjetër, për t'i dhënë një nivel tjetër humorit shqiptar. Dhe përveç letërsisë humorit, ju prej vitesh keni lëvruar edhe një art që konsiderohet me të drejtë i vështirë, se ashtu sikurse na mungojnë sot autorët e humorit vërtet, na mungojnë edhe autorët e karikaturës. Është një gjini e cila shpeshherë edhe vitet e fundit ka trazuar edhe jetën politike të vendeve në zemërt e Europës. Karikatura është një kritike ashpër ndaj realitetit, ndaj është kaq e vështirë të pranohet? Problemi është karikatura ka një karakteristikë të veçantë që nuk e ka letërsia. Është direkte, me një shikim. Pra, vetëm me një shikim dhe vetëm me disa viza, shumë thjesht, kapet me njëherë mesazhi. Ato që do të godasësh, me ato që do të tallësh, me ato që nuk je dakord, dhe me ato që ti me të vërtet bën opozit. Mua më vjen keq që mund të them me shumë dhimbje që ndoshta arti i karikaturës sot është në humbje. Pra, mua më vjen keq që edhe karikaturistët vetë duke filluar dhe nga unë, e kupton, duke me që jemi një qenie në zhdukje. Më kujtohet para disa kohësh kur po bënim një bilanç për karikaturën shqiptare, kur bëm një listë me ata që ndoshta nuk po i quajmë karikaturist, por do t'i quajmë njerëz të cilët kanë botuar karikatura, pra e kanë patur një hobi, kanë patur një pasion karikaturën, radhitëm listën dhe ishin mbi 45 autor. Pra, në atë kohë, në kohën e diktaturës, në revistën Osteni dhe në gazetat e tjera të asaj kohe, 45 autor janë marrë me artin e karikaturës, janë marrë me problematikën e ditës, janë marrë me humorin dhe satirën e kohës. Kurse sot, nuk di, kam përshtypjen që nuk kam gazeta, edhe gazeta Mapo që ishte një gazetë që çdo ditë kishte një karikaturë, ose revista Klan që kishte një karikaturë, sot nuk ekzistojnë më. Kështu që karikaturistët sot janë, mund të themi, të papunë, sepse nuk kanë vend ku të sjellin karikaturën. Dhe kjo dashje pa dashje i bën që ata të tërheqin. Se të bësh një karikaturë të vërtet, duhet të jesh që një lexues i jashtëzakonshëm, i shtypit të përditshëm, i politikës, ndjekës e politikës, për të kapur dhe për të gjetur me të vërtet atë gjë që duhet goditur, që nuk shkon, që është opozitare. Dhe kjo do punë të madhe, jo vetëm ta kapësh, ta zbërthesh me humor, por njëkohësisht edhe ta vizatosh brenda artit figurativ. Duhet të ruash limite në sigurisht, do të thënë duhet edhe një gjë, duhet të jesh sa më etik, pa fyer dhe pa denigruar, që edhe nëse personaliteti dhe nëse kryeministri, ministrat, presidenti, ata që janë në karikaturë e shohin, ndoshta në një moment të caktuar edhe mund mos u pëlqej, sepse janë të goditur, por buzëqeshi do ta kenë. Do të thënë, do ta pranojnë atë si brenda kuadrit të humorit edhe të satirës. Mua më vjen keq që sot arti i karikaturës nuk ka mbetur, po fal edhe kësaj, çdo vit bëhet organizohet tani basere, siç është Bienalja e letërsisë humoristike, është edhe e karikaturës, organizuar nga Flora Nikola, e cila me pasionin, me sa duket të trashëguar nga amaneti i babait të saj, bën bienalet e karikaturës botërore dhe shqiptare. Dhe besoj do kemi surprizat të tjera dhe këtë vit me një numër të konsiderueshëm artistësh që duket se janë regjistruar për të bërë pjesë e këtij festivali. Vlera të vërteta nga autor, dhe aty është një gjë e bukur për të parë dhe karikaturistët shqiptar, për të parë nivelin e karikaturës në botë dhe për të vendosur
për të gjetur dhe ata vendin e tyre ku janë. Dhe me të vërtet ne kemi raste të karikaturës tonë, të cilat kanë fituar çmime ndërkombëtare, kanë qenë gjithmonë në krye, tregon që ka kapacitete, ka vlera, por duhet një lloj mbështetje, një lloj inkurajimi, një lloj përgëzimi kështu që ti mobilizojnë më tepër edhe për të qëndruar, për të mos i lënë që të flenë, por të jenë gjithmonë të zgjuar për të ndjekur humorin dhe satirën. Çfarë ke kuptuar gjatë gjithë këtyre viteve, profesor? A ka ndikuar arti juaj në ndërgjegjësimin shoqëror? Kam përshtypjen se po, sepse erë mbas here marr mesazhe, takojmë njerëz në rrugë dhe e shikoj që me të vërtetë e kanë ndjekur dhe kanë mbajtur atë qëndrim, sepse po bëj një parantezë këtu. Edhe karikatura e çdo karikaturisti duhet kuptonë këtë gjë, sidomos në politikë, nuk është vetëm mendimi i tij. Çuditërisht në eter thithë mendimet e shumë njerëz të tjerë dhe është mendim pothuajse jo vetëm i një karikaturisti, por mendim popullor, është një mendim më masiv. E kupton? Që i drejtohet personazhit, ngjarjes, konflikteve. Pra nuk është kaq individuale karikatura. Karikatura ka një mendim më masiv në këtë drejtim. Kështu dhe ata që e shohin, e kuptojnë dhe nëse, unë kam thënë edhe tjetër, dhe nëse njerëzit e lartë të politikës do të ndjekin humorin dhe satirën, ato do të korrigjoheshin, do të bëheshin më të mirë, më të këndshëm, më të pranueshëm dhe më të respektueshëm. Mirë, unë do të kujtoj tani për publikun disa tituj. Në vitin 1976 të gjithë kemi shijuar filmin vizatimor Kallëza e Grurit. Në vitin 1976 sërish filmin vizatimor Lisharsi, Majlinda dhe Zogu i Vogël, Pika e ujit. Dhe ajo që mua vazhdon të më ngelet në mendje, meqense i përkas atij breze, janë shkaravinat. Profesor, ka ndikuar teknologjia në zhbërjen e realizimit të filmit vizatimor në Shqipëri? Problemi nuk është në zhbërje, sepse teknika dhe përparimi i teknikës gjithmonë të jep dorë më tepër që ta zhvillosh atë. Por ka ndodhur një gjë tjetër, e nëse në atë kohë ne punonim sipas të famshmit teknikës që i thonin me celofan, me mira vizatime për të bërë disa minuta, po, duhet bërë sipas stilit të Walt Disney, pastaj erdhi kompjuteri, i cili ndihmon në disa gjëra. S'ke nevojë të ngjyrosësh me ngjyra, po i ngjyros atje, i shumëfishon atje, e të tjera. Sot ka ardhur inteligjencë artificiale, që me inteligjencën artificiale duket sikur është zhdukur karikatura, sepse i thua programit që dua këtë, edhe ajo ta nxjerr me një herë. Për megjithatë, çdo karikaturist është individual, ka stilin e tij individual dhe ajo nuk mund ta bëjë këtë gjë. Por problemi është që kur u shkatrua qendra kinematografike, u mbyll kino studio, nuk kam film artistik, ose film artistik janë 1 ose 2 që mund bëhen në 2-3 vjet. Filma dokumentar shumë pak, filma vizatimor ose filmat e animuar, si quhen sot, mund të bëhen 1 ose 2 në vit. Kjo edhe nga probleme financiare, që shteti nuk është aq i predispozuar për të ndihmuar artin dhe kulturën aq sa duhet sot, sepse në qoftë se do të jepte para, e kupton, atëherë do të kishte njerëz që do të interesoheshin për të bërë edhe filma. Më vjen keq që nëse vite më parë, në kohë, si quam neve, kohën e diktaturës, neve mund bënim edhe 20 filma vizatimor në vit, që kemi marrë pjesë edhe në festivale ndërkombëtare, kemi fituar edhe çmime, sot pra mund bëhet 1 film ose 2 filma në vit. E kuptoni ti se ku është kjo gjendje. Ka patur edhe vite para 2-3 vjetësh, ka patur që nuk është bërë as edhe një film. Një pauzë tërë, sepse me sa duket qeveria nuk e futi dorën në xhep për ta dhënë, dhe kështu pa një stimul, ajo është nuk mund të bëhet. Jo se do të
paguash dëshirën dhe pasionin, paguash anën materiale, e kupton, për të bërë një film. Edhe të paguash dhe kohën, që duhet se mbi të gjitha gjëja më e çmuar sot është koha. E vërtet. Koha. Dhe më vjen keq që këto filma kemi mbetur, domethënë, tek ato historitë e skaluarës, por ne që kemi krijuar në atë kohë, edhe me moshë që kaluam, është nostalgji, edhe mund të themi edhe që mund të krenohemi në këtë që në atë kohën tonë diçka kemi bërë edhe për të stimuluar të rinjt sot. Kupton? Por prap është vështirë. Megjithatë, nuk heqim dorë dhe nuk do të heqim dorë. Profesor, gjatë karrierës tënde, ku je ndjerë më mirë si skenarist, si bashk skenarist, si regjizor, si aktor? Ku e ndjerë më komod? Të them të drejtën, gjatë gjithë kohës unë jam ndjerë komod. Sepse të gjitha këto punërat e mia nuk kanë qenë të ndara, po kanë qenë gjithmonë të bashkuara me njëra tjetrën. Se në të njëjtën kohë që unë bënja aktorin, në të njëjtën kohë kam bërë regjizorin, në të njëjtën kohë botonja karikatura, në njëjtën kohë shkruanja. Pra, si themon, punonja në disa drejtime, kështu që të gjitha këto ndihmonin atë gjendjen time shpirtërore krijuese të ishte në një nivel aq sa e kam patur unë. Dhe edhe në qoftë se ndonjërin ishte pak e vakët, si mund të themi ne, ishte tjetër në një nivel më të lartë, dhe kështu që kompensonin njëra tjetrën. Gjatë gjithë kohës e kam ndjerë veten komod, sepse çdo çast, çdo ditë, ashtu dhe sot, çdo ditë punoj, krijoj dhe e di veten mirë dhe fal Zotit që më ka dhënë këtë natyrë dhe këtë shëndet për ta përballuar, domethënë do të gjithë kohën duke punuar. Nganjëherë them edhe një gjë, çohem herët në mëngjes dhe pasi mbaroj ceremonia e mëngjesit, nisem për të vajtur rreth në orën 9 për të vajtur në studio për të punuar. Dhe them e kap veten flagrancë që heci shpejt, edhe i them vetes, ç'ke që vrapon, e kupton? Asë njeri nuk të pret atje, je vetëm, nuk ke për të bërë këtë, nuk të kërkon llogari njeri, pse vrapon kështu? E pa, unë e kam këtë, unë nuk di të heci, unë vetëm vrapoj. Vetëm vrapon. E kemi dëgjuar këtë opinion edhe nga miqtë tuaj, që sa herë të ftojmë për kafe, ndonjëherë edhe devion duke thënë nuk kam kohë. Jam duke punuar. Ajo është gjithmonë, nuk është një gjë, se po e them me këtë problemin e kohës, edhe kur të tjera ankohen, më thonë mua, në biseda e sipër ose kur i lën një detyrë që duhet ta bësh, po nuk kam kohë, thot. Unë vetë i them, po si është e mundur? Janë 24 orë, s'pas ke kohë brenda këtyre 24 orëve, dhe unë me të vërtet them, nuk kam kohë. Me të vërtet nuk kam kohë, se në çdo moment jam duke u marrë me një gjë. Dhe për këtë do t'ju them një si barcolet, humor. Tha njëri me një bisedë me shokën e tij, tha, unë tha, kam punuar shumë sot, edhe unë tha kam punuar shumë, po jo tha, unë punoj më tepër se ty. Ç'është ajo fjalë? Unë punoj më tepër se ty. Jo unë, jo ti, unë jam punëtor, jo ti nuk je. Ora i tha, dëgjoj këtu tha. Ai ditë i tha që unë punoj tha 25 orë në ditë. Më falë, tha, si punohet ti 25 orë në ditë, tha, kur dita ka 24 orë. Vërtet, tha, ka 24, por unë qohem një orë për para, tha. Kështu që unë jam nga ta që qohem një orë për para, për të arritur atë kënaqësi. Se e di që kur shkoj, kam atë kënaqësinë që ulem për të punuar, ose e kam lënë diku në mes për të arritur, për ta çuar deri në fund. Po unë duhet ngacmoj dhe duhet kthehem prapë tek filmi. Keni në një rol të preferuar? Ndoshta ua kanë bërë shumë herë këtë pyetje, po... Të them të drejtën, janë të gjitha krijesat e mia. Dhe si krijesat të mia, i dua të gjithë. Megjithatë, ka një herë kur vjen, ndoshta i roli i parë tek filmi Dueli i Heshtur. Është një rol më i ndjerë, më i bukur, megjithëse bile Niko Nikolla në atë kohë, më thoshte, Bujar thoshte, a e diti që në 72-shin, mbas festivalit të 11 më dënuan,
për të vajtur në prodhim, e kupton, dhe a e di pse të kanë dënuar? Të kanë dënuar, tha, sepse tha, byroja politike, tha, kur e pa filmin, edhe pa që t'i luaj një gjithë pasion, atë njeriu negativ, e kupton atë, thanë edhe ky duhet të i poshtër, për atë duhet. Profesor, ka një iniciativë kohët e fundit për rikthimin e filmave shqiptar në cilësi, në kohë. Po. Si e vlerësoni këtë projekt? Shumë bukur, sepse filmat janë bërë me celuloid. Sot është kollaj dhe është luks që bëhen filmat me elektronik. Bëhen më kollaj, më shpejt, e kupton edhe më bukur natyrisht. Por celuloida ka dhe kohën e saj të skadencës, negativi dhe pozitivi siç janë. Dhe shumë filma fillon, po të shikoni, fillojnë edhe dekolorohen, do të thënë i prishen ngjyrat, hiqen dhe iniciativa për t'i rregulluar, për t'i restauruar, për t'i ndriqur këto filma, është gjëja më e bukur, sepse është puna, ata janë, po e them këtë është një fjalë që edhe hashmër, janë djetë humbjes drejt vdekjes, këto i ringjallin, i sillin përsëri në jetë dhe bukur, dhe kanë patur disa filma të cilat janë zgjedhur me të drejtë, filma interesant, filma me vlerë, të cilët janë rikonstruktuar, janë rregulluar, dhe me të vërtet janë bërë filma sikur të ishin në ditën e parë të regjistrimit. Bukur do jetë që secili ka dëshirë që filmat e tij të restaurohen. Po ndoshta në një të ardhme ky projekt do të ardhme do të jenë më tepër, ndoshta më bukur se të gjitha janë probleme financiare në këtë vërtet. Po të fundit kemi artistë të rinj, të cilët marrin iniciativa për të realizuar filma, prezantohen tek publiku. Natyrisht në tematika ndryshme që i përkasin kohës. I ndiqni, profesor? Po, ndjek disa prej tyre, ato që munde, një rast të caktuar nga ata që të mëftojnë, e kupton për të vajtur. Shiko, problemi është, nuk është lehtë për të bërë filmin, dhe ndoshta eksperienca e deritanishme e kinematografisë shqiptare ka dhënë një mundësi që të rinë të marrin. Aq më tepër sot kontakti me kinematografinë botërore është hapur, domthon, ai që është i talentuar dhe që di të zgjedh, di të marr vlerën e vërtet, bën filma të mirë. Po unë do t'ju them një gjë për sa i takon filmit, edhe teatrit. Shqipëria kur nuk ka vuajtur, bile ka patur mrekullira në aktivitetin e aktorëve, pra si aktor. Ne kemi patur aktorë të jashtëzakonshëm, ndoshta për vlerat e tyre, po t'i krahasoj dhe me aktorë të tjerë, janë aktorë të kapacitetit botëror. Por filmi i vogël, vendi i vogël dhe nuk është shpërndar diku. Megjithatë, vlerat e aktorit janë shumë të mëdha. Pra ne si shqiptar kemi aktor të shquar si aktor. Ne kemi mangësi në të shkruar, pra në skenar dhe në shkrimtar dhe në regjizuar. Charlie Chaplin thotë, artisti nuk bëhet, artisti lind. Dhe kjo është e vërtet. Mund të bësh mjek, mund të bësh pedagog, mund të bësh inxhinier, mund të bësh çfarëdo, artist është shumë vështirë. Dhe vetë fakti është duhet të jetë ajo lindja brenda geni që e shtyn tjetrin të drejtohet dhe pastaj me punë perfeksionohet gjatë jetës, gjatë krimtarisë edhe arrin vlera të caktuara. Dhe kinematografia shqiptare ka shembuj mjaftueshëm të tillë të artistëve të jashtëzakonshëm. Jemi në ditët e fundit të këtij viti dhe për radio-televizionin publik shqiptar është një festë e dyfishtë edhe për faktin që është duke u përgatitur festivali fundvitit, një event i jashtëzakonshëm i cili tashmë ka kaluar 6 dekada. Profesor, unë nuk dua të të pyes në rafshin krahasimor, sepse kohët kanë ndryshuar edhe megjithëse është vetë njeriu që e bën kohën, po e ndiqni ju festivalin edhe cili është opinioni juaj për realizimet e fundit? E ndjek festivalin, ka përparime të jashtëzakonshme, sidomos në kuptimin e artit të paraqiturit, do të thotë të artit teknik, të skenografisë, e kupton, gjëra teknike jashtëzakonisht të bukura. Por dua të them këtë gjë. Çfarë do të bëhen nga ana e jashtme, festivali është muzika. Festivali është kënga. Po të jetë një
një festival me këngë të mrekullueshme, edhe ndosha pa ato dekore, ndosha dhe pa ato efekte me drita, po do t'jetë vetëm kënga e bukur, është festival i bukur. Dhe mund të bësh mrekullira në skenë, nëse nuk është kënga, nëse nuk janë këngëtarët, e kupton, pra nuk është festivali. Unë po të them që ka padyshim një mori këngëtar, shtërinj dhe të tjerë, të cilët kanë vlera të jashtëzakonshme dhe vetë fakti ka treguar që edhe në nivelin që kur kemi vajtur në Eurosong, kemi qenë, aty është një politik tjetër në ato vlerësimet, por si këngëtar dhe si këngë, kanë qenë këngë shumë dinjitoze dhe shumë të bukura. Pra ka një përparim natyrisht të madh në këtë drejtim. Ka arritur Shqipëria të përfaqësohet në mënyrë dinjitoze në festivalin evropian, se festivali i fundit i fundvitit që realizohet nga Radio Televizion Publik Shqiptar është një mundësi shumë e mirë për artistët tanë. Po, do të thënë kënga që del nga ky festival shkon në Eurosong. Unë them që në përgjithësi një herë më mirë, një herë më pak, do të thënë. Por në përgjithësi unë mendoj që kanë qenë këngë të bukura, këngëtar të mrekullueshëm, që kanë, do të thënë, vetë fakti që ne kemi arritur, kemi kaluar seleksionin, kemi arritur në natën finale, tregon që është rezultat i mirë, aq më tepër që me këngëtaren ne kemi arritur dhe deri në vendin e 5. Vendin e 5 dhe në vendin e 6. Kjo tregon vlerë padyshim në këtë drejtim. Përveç Seferit që e presim në demokraci, kemi projekte të tjera nga profesor Bujari? Kam gjëra të tjera në përduar, pse po e them kështu, kam një album me të gjithë krijimtarinë time figurative, nga fillimi deri në fund, gjërat natyrishme të zgjedhura. Kam një libër që kam shkruar në vite tregime që janë botuar në për gazetat, do t'i mbledh për t'i botuar në një vëllim tjetër, kështu që çdo ditë punoj, çdo ditë shkruaj, çdo ditë vizatoj dhe kështu do të vi dita që me siguri do të arri dhe në këtë gjë. Por di një gjë që jam i sigurt, ndoshta jo vetëm unë, po edhe shumë të tjerë që krijojnë. Problemi është e di që të gjitha ato dosje që kam nuk do arrit do të mbaroj. Kështu që punoj shumë që të mbaroj sa më tepër. Jo, ne të urojmë jetë gjatë dhe unë bindur që të gjitha do t'i ndash me publikun e gjerë se të duan fort dhe aq më tepër që edhe të vlerësojnë publiku, po të vlerësojnë të kolegët. Fakti që ke marrë këtë çmim dinjitos është... Faleminderit. Është kënaqësi dhe një vlerësim. Padyshim. Të urojmë jetë gjatë, profesor. Të falenderojmë shumë për kohën që na kushtove. Është kënaqësi për mua. Shpresoj që të kesh kaluar ditë të këndshme në qytetin tonë. Shumë bukur, kam kaluar këto 2-3 ditë, kanë qenë nga ditët më të këndshme të vitit. Dhe urojmë meqense po troket 2026 një vit prodhimtar për ju. Shumë faleminderit dhe them që ose lut Zotit të jetë i tillë. Patjetër. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve dhe ju uroj vitin e ri, ju uroj një punë të mbar. Faleminderit. Dhe një dukuri sa më të bukur të televizionit të Korçës. Faleminderit. Ishim në një intervistë, unë do të quaja ekskluzive për ne, po edhe për këtë format televiziv, për ekranin ton, me profesor Bujar Kapexhiun, me artistin ton të dashur, i cili na ka dhuruar pa diskutim një nga bisedat më të bukura të këtij viti. Faleminderit që edhe sonte qëndruat në Pak nga të gjitha. Natën e mirë.